Presidenti Rus Vladimir Putin ka njësur një turnet të rallë në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Arabin Saudite. Ky është të i tre që lideri Rus bën jashti si shbashkimi sovjetik që kur pushtoj Ukrajinën, ndërsa Moska kërkon të forcojnë ndikimin e saj në lindjën e mesme. Gjatë të thtimit avioni presidenciali ti u shoqirua nga 4 avion luftarak su 35 të pajisur me raketa. Teksas barkoj në Abu Dhabi, kreu i Kremlinit u prit me ndërimet të mëdhan nga zyrtarët Arab dhe u përcol drejt palatit presidencialë me 21 të shtëna armësh dhe me një fluturim me avion u shtarak të Emiratëve të bashkuara Arabe, të cilët kryua në qelë në gjyrat e flamurit rus. Jam i lungëtur që ju takoj përsëri, i tha Sheikh Mohamed Bin Zayed Al-Leihan, presidentit rus, ndërsa ky i fundit ju përgjyqë duke thënë se mardhënjët me styre që i përshkroj si të një nivelli të paprecedent, ishën përshka këtë pozicionit të Shekë Muhammedit, dy udhesi diskutuan për luftën në Gaza dhe Ukrajin, për prodhimin e naftës dhe teknologjit e avancuara. Emiratet e bashkuara Arabe janë partneri kryesori Rusis në botën Arabe, me trektin dy palshe që si pas Kremlinit arriti në 9 miljard dolar vitin e kaluar. Putin tashmë kam bërritur edhe në Riyad, ku do të takohet me princin e kurorës Arabi Saudite Muhammed bin Selman al Saud takimi i tyre i parë ball për ball që nga nëntori i vitit 2019, edhe me Bin Salmanin Putin pritet të diskutojë për gjendjen katastrofike në Gaza, si dhe për bashkëpunimin në industri dhe tregjet e naftës.